të gjithë të papunët të aplikojnë në thirë e publike nga plani operativ, kështu informojnë nga LSDM-ja, ndërsa ata më te njoftojnë se gjithmonë kanë qenë në shërbim të qytetarve. Partia në pushtes që aronë se janë publikuar shpallet e para publike të planit operativ për masat aktive dhe programat e punësimit për vitin 2022. Si pas lesë dhe mësë, një nga masat më të përdorura me masën vetë punësim të planit të ri, parashikon mjetë e për hapin e biznesit për 2.000 persona. Mbështetja financiare për një person për të filluar biznesin e ti është 5.000 euro, ose diri në 10.000 euro, nëse një shoqëri e me nga dy ortak. Masa e praktikës do të përfshim bë 1.600 të rinjë, diri në 34 vjeqë, të cilit mund të ju në tregun e punës dhe të fitoj një uri praktike në një pun të saktuar ndërsa krejt me një vit tjetër që ndronë vëmër ajo opozitare, të cilët teksojnë se vetën vitin e kaluar janë mbyllur 7.000 firma dhe tashmë tre vjetë me rath ka rënjë të indeksit të numrit të punëtorve në industri. Ajo që vëmërot dhe pëmëne ka të fish mështetje më shumë kundrejt lesë dhe mësë, është rezultati kataklizmës ekonomike që ndodhë në Macedoni, Vendi ka pasurë një më të madhe të bruto prodhimit vendor në vitin 2020, në krasim e vendet e rajonit dhe se Macedonia është në fund sa i përket investimeve të huaja. Nga vëmëro të pëmëne, vlerësojnë se LSDM dhe më për në anketa. Kjo është për shkak të dështimit në ekonomi dhe varfërimit të qytotarve.